Familja Ilir Karelit, shqiptari që humbi jetën në Burgun Grek, duhet i jepet mundësia nëpërmjet një asistence nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë për të marrë pjesë si palë civile në procesin penal në shtetin helen. Për këtë avokati i popullit do të nisë një letër zyrtare të dytë Ministrisë sonë të Jashtme. Arsyet, sipas avokatit, është drejta e kësaj familje për të kërkuar zbardhjen e plotë të ngjarjes, dënimin e autorëve që çuan në vdekjen e Ilir Karelit dhe në anën tjetër mundsinë e një dëmsh problemi financiar që mund t'i jepet familjes. Ne do t'i kërkojmë gjithashtu grupi brenda avokati popullit po studion mundësim për një letër të dytë ministrit Bushati ku t'i kërkojmë asistencë familjes viktimës në mënyrë që duke parë në radh të parë duke studiuar nëpërmjet ekspertëve të Ministrisë Jashtme Greke legjislacionin grek, nëse e lejon apo jo, dhe nëse e lejon të ndihmoj familjen që të pranohet si palë civile në procesin penal në Greqi. Në mënyrë që të kërkoj përveç të tjera, përveç drejtësisë së të vendoset, përveç zbarjes vërtetës, por dhe dëmshpërblimet përkatëse për këtë ngjarje të rëndë. Por avokati i popullit ka inkurajuar edhe hetimet e nisura në Shqipëri për këtë çështje. Vetë avokati do t'rregoj kujdes në monitorimin e plotë të procesit. Prokuroria e Fierit ka hapur një hetim, ka zhvilluar dhe ajo ekspertizën e saj dhe ky është gjithashtu një lajm i mirë. Ne po e ndjekim, kam ngarkuar një grup personash brenda institucionit avokatit popullit që po ndjek të gjitha këto lëvizje që po zhvillohen. Këtë të martë nga Prokuroria Helene janë lëshuar 8 urdhër arreste lidhur me vdekjen nga dhuna e të dënuarit Ilia Kareli. Dhe të gjithë këto urdhër arreste janë për zyrtar të burgut të Nigritës, të cilët dyshohen se kanë dënuar të burgosurin shqiptar. Ndërkohë që ekspertiza greke publikoi detaje për torturat shënjërzore që i shkaktuan vdekjen të dënuarit Ilir Kareli.